Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në ABC-n e mëngjesit, edhe sot në 7 shtator në këtë martë të vitit 2021. Sot jemi me formacion të plotë, me gjitha veglat dhe teknologjinë që funksionon në regull, pra sot jemi në emisionin e dytë dhe nuk kemi justifikim. Mirëmëngjes, Sibora, pas eksperiencës 24 orëshe tek topi, ja ku u riktheve sërish në programin tonë. Më lërë të them, mirëmëngjes, mirëmëngjesi të gjithve, më kanë shkruar pa fund, Sibora ku je, Sibora ku je. Se ikët e topi. Se lëvize, jo po qatë mungonte të ABC-ja, ne t'i plotësuam gjitha, e u bërë t'i tikësht, e gjithë. Me radhë. Edhe u theva, unë pra. Interesante ishte se të topi dje ishe bjonde, sot ku je gështenjë. Sot jam këthyrë në Bruna, po që kam pak në siklet? Pse? Po se tipë se ndihem se huaj në shpitime. Okej, mirë më gjesë. Ma ngronë pak të vëndi, një lutë. Mirë më gjesë, keli. Edhe ty, Bora, se që ka gjetur sot, ka rënë një... Vazhdojmë pa gjumësia, ki lesh ditë e dytë. Vazhdojmë pa gjumësia. Jo, kisha përshtypjen se ishte bashkëshorti për katës turni tretë, sa do. A i vazhdojmë tjetë. Vazhdojmë. Prandaj kam betë PD-ja në opozitë. Nuk diskutohet. Romina, mirë më gjesë. Ti e vetmja që respekton protokollin skenografik të këti programi. Ka kombinuar flokët me divanin. Ose bluzën për të kontrastuar me divanin. Djenë e kishim një safir. A të posonin pra, unë kam kombinu me... Ishte me një bluzë të një gjyres kuqerem, nuk dukej. Ishte për një kameleoni vërtu. Muam duket koka, ndoshta po të unë poshtë. Po. Unë vet isha me kostum blu, nuk dukeshe asun. Po, këto, me thënë të drejtën, po nuk që kam fare të rehaq me këto. Jo, jo, jo. Mirë më gjesë, Albi Qifliku, ti e kupton pëse një zonjë që ka pasbër dy avë radarin flet në këtë loj mënyre për skenografin. Pa dyshim. Tani, nuk mund të afillojmë do të programin pa të treguar në fakt e eksperiencën e shkurtër, por intensive të Siborës tek Top Channel. Val, tek topi, jo tek Top Channel. Po. E keni marrë vesh edhe ju? Po. Se që kanë bërë? Ishin tre kanale në dispozicion, kanali parë ishte Top Channel, kanali dytë ishte Top News, por në fakt Sibora punoi 24 orë në kanalin e tretë që quaj... Top Topi. Tope, papagallo. Jo, unë do të dëshiroj nëse regjia e bënd të mundur, nëse jo jemi mësuar të rrimë si hutaq në televizor, për të parë se si Sibora ja ka dalë mbanë dhe të punoj 24 orë tek topi të realizoj dhe ëndrën e vetë të gjithë jetës, apo jo? Po, jepi ta shojmë tani se na lodhe me kajqë, na lodhe. Nuk është. Është. Dhe... Mos zbulom më tepër, mos zbulom më tepër. Pas një eksperiencë dasmore. Ore, që ta din të gjithë ata që nuk e din. Unë martova vlajnë. Falimderit. Të dinë të thoni me trajshme. Gjithë falimderit. Lokume të mikese. Si kuptohet një riu që është knajshur në dasëm. Tuk e kërshur zbathur. Kur thyen orarin që lejon qeveria dhe e filmoj në komisariat. Si që ishte në këtë radhë. Kur kërcen zbathur, mor zotri, aty duke që e ke marrë valen në këm. Jo, në këmë merët valja përgjësisht, po e ke marrë shtruar, dhe shatoja, në bjes. Edhe për zërin. Një gjëja mi lumë për Sibora që ti nuk ndryshon kur. Po pse të ndryshoj për në fondit? Njerëzit kështu më duan. Madje, për shkak të mungesës ti me dje në emision, mamaja e gazetari ton Aldo Kozarja, ishte shqetsuar që pse unë nuk isha, dhe më mori Aldo më brëmë në telefon. Sibora, ku je, tha, se më tha... Ju më thamë, thaj, që kishte thënë Kelin emision që kishku të topi. Po, e thamë. Po, ti ke nxjerë promo, thaj, si ke ikë të topi, po përnë të logaritë Aldo, po më nuk po i dilin. Dhe të gjohë edhe mama në Aldo që i thoshte, pyete, do dali nesër. Jam këtu e dashur, të themi rëmë gjesë. Fajne ka Aldo që nuk ma tha emrin tëndë, të të përshëndesja drejtë për së drejti. Në regu, atere, pasi përshëndetje. Unë vazhdoj me përshëndetjet live. Shtu që nga shkruar një mishë në faqen ABC për përshëndetjet të personalizuara. Jam këtu, Ermal. O, Ermal, jam këtu. Vazhdoj në asistentja. Vazhdoj, e një sëmbarë këtë sezon. Atere, Sibo, qëfar mendimi ke për banorët e Godoleshit? Ku bje Godoleshi? Në Shqipëri. Jo, specifikisht. Në të majtë, në të djathë, ku? Në qëndër. Në qëndër.
Është vërtet që ndesë është pjesë e Elbasanit. Po pra, po, pra. Elbasanit, po nga cila pjesë e Elbasanit? Nga ndin nga Gramshi. Po kur vjen? Jo, s'ka shan nga Gramshi, nga Gramshi jam me origjinë vetëm si se digam Godoleshin unë. Ti ai ishin ndasëm në Gramsh. Po po si janë Godolesh? Nuk të ra rruga nga Godoleshi fare. Jo. Të gjitha rrugët më çojnë në molla. E Godoleshi, duke e ditur që ti nuk të ra rruga pikërisht andej, e kanë riparuar vetë rrugën, apo jo? Bravo. Bravo. Kjo meriton një duar trokitje. Ne të shohim gjithsesi Taulant Elbasani ty të dodhëm. Në gjitha rastet. Po ishte situata e banorëve të Godoleshit, pëlqeu shumë zotria që mundoi dhe mbi gjitha kronikania. Dhe me që e folëm për dasma, kishim një dasëm pra pardje, vëllai i Siborës u martua, prandaj gjithë vajzave të cilat janë beqare nuk pranojnë më CV dhe kërkesa për të, apo jo. Po se që kur morëm vesh që vëllai im ka mua motër, lum kërkesa. Po, pra, po. Po, kandidatura pa kërkesa për Siborën. Po. Enca pranon të dje kërkesa për vete, ti tani për... Po, zinxhir vete këj muhabet. Po, pra, e kuptoj. Letë shohim se është vetëm viti 2021, është vetëm 7 shtator, e kemi planifikuar dasmën e Siborës diku në vitin 2025. Jo, po s'pas kam kohë, bëhem gati. Oke, oke. Skenografin po thuaj, kemi gati. Jo, regull. Pra ndaj, letë shojmë se si do tjetë dasma e Siborës në vitin 2025. Ju thash, mua performance live për të kënduar, mos më kërkoni. Jo, sepse do më flishni me njerëzi që më duan dhe që shpresojnë që unë kam zë akoma. E kuptonë, dhe të ka ikur zëri. Do vendasën paktën. Pra ndaj kam të zërin e njërur. Këndoj, dhe më thënë, e filloj si soprano, ka përfunduar si Joe Cocker. Ma dje, babi tha, vajti orari, tha, duhet ikin ta smorë, si ta bëjmë që ta mbyllim. Këndoj unë, thash, ikin gjithë, ikin, sa mura mikrofonin unë. Erdi policia. Me trashgime, ata erdhën atakuan. Nese, dhe më këto dasmat e shkurtra janë më, edhe në pikpamjen ekonomike janë më... Shkurtra? Pa kemi nisë që në 10 mëngjesit ne. Nere, më falni. E kemi nisë që të kruasani. Në orarin dasmemi të mamë, nisëm herët që da përfundonim në orarin policor. Atere, të treja vajzat vinë nga pushime intensive verore, veçanërish bora. Vjen nga pushime. Po, intensive. Intensive. Shumë. Buzdetit. Buzdetit. Por, atë kujtojt, kur filloj pandemija vitin e shkuar që nuk lete policie me ula, ty nuk lete goca me ula. Paka shumë. Po, paka shumë. Një mini policie vogën. Polici? Do të ndryshojmë termin për Nikol. Gjandarmëri, si mund të ndërë, diktatur. Mosu anë kohë. Ja. Një nga kameramanët të anë është bërë baba sot në 4 të mëngjesit. Jo, shumë urime, shumë urime. Kush nga operatorët të anë? A i që të visë kranin, tani nuk e... Oke, unë duhet të themë kështu që ta shto, po gjithë të si, shumë urime. Shumë urime, me gjithë më ndë, dhe kjo do të... Me jetë të gjatë, Eltoni! Eltoni. Babi Toni! Bezikur, babi Toni, shumë urime, me jetë të gjatë. Kësot a i filon jetën e vërtet, dhe do të kuptoj se gjithë të thotë të thithin gjakun dhe jo vetëm nga mëngjesit e ndarë, apo jo? Apo jo. Ona është një dëshirat për të martuar, për pas familje, fëmijë. Shefja Toni, nuk rritet priste ty. Nejse, me që jemi këtu, për para se të bënë, fëmijet, ka i moment romanticizmi, unë këtë e kam kuptuar duke parë fotot e vjetra të Borës me Eugene-in, dhe kuptoj se sa në paqje ka qenë bota, duke parë. Ta një shikon në një foto, të ne të dyve. Ka personajet tjerë që mendojnë që në basë jetës romantike, vazhdimi është i mëndafsht. Shumë i mëndafsht. Jo. Le të shohim foto romantike të djemve në plazh. Sa bukur është? Është vetëm një episod. E, vetëm një episod. Gjithmonë duhet jenë femrat më romantike, si ka mundësi?
Tani, ai zgjat i dorën për ujë, ai bëri zemër. Madje sot besoj nuk ka zemër, ma kalo pak birrën, po zemër bibironi, u ngrohtë qumshi apo? Oz. E dija që do kjo. Ku kemi napat zemër? E kthyra dhën sot. Për çfarë? Jo, ne. Dialogu me si. Më i madhi 27 në shpinë time, domethënë. Shirat. U presja i së shpejti. Besoj se e kuptoni, domethënë. Nëse atëre, barazia e gruas me burrin është e shenjtë, apo jo, domethënë. Madje është kaq e shenjtë sa vetëm në dy vende kjo barazi te kalohet. Dy vende. Do dy vende. Cilat vende? Në emisionin ABC e mëngjesit dhe qeveria. Ah. Domethënë. Okej. Unë bëra këtë sezon dhe zgjedhja ime ishte që të përveç vetes gjithë zonja dhe zonjushat më rrethonin, ne kemi një shumicë dërmuese në redaksi, apo jo, më kopjoi Edi Rama. Po. Ah. Dhe hoqi Erion Braçe nga puna. Prandaj, le të shohim një klerik kosovar që komenton për gratë. Thonë isha të shku një farveni, tha edhe, një gru në rrugë, pe rrugës, ma onë në tjetër, apë ma bëmë e dorë, po më kesh, a ma shumë e bukur. Tha edhe, onë, zoti ma folë, dy të rethe e këshër shakështu, edhe, se, edhe o tuta, tha se, e po shqip më kalëshu në rrugë. Kur ka dalë dalë, tha onë të ikë, ajo të më provoku, të më lëshu fjallë, kur tha i shkon gruja jemë. E qysh, se kur tha një temë, se kun po ashtu, tha ti kish ndresh, flëk, qysh i kish bo, e ti zhvesh si shkon një kanadgjeq. Edhe i shku një 23 tërë i kishë hargju, tha për ftyrë për makijaj, edhe tha që ishë bo, tha unë kur një temë se kun po ashtu, as kur u martu, tha ashtu së kom. Edhe unë me në tha që gruja uj mu kalëshu, tha shtë taksiratit dhe me mëzon rrugë, aja tha i shkon gruja jem. E ka njerëz që nuk i njojnë gratë e veta. A mor rral, nuk i njojnë jashtë, a në shpim rena, në shpim rena që 30 jetë modeli i 1980-ës. Më falë, cili ishte mesajji i Hoxhës, që gratë pa make-up nuk njihen dhe duket si grua e tjetrit? Nuk e di, unë nuk mere me teologi, dhe me thonë përndaj të... A, Alban Musa, ku është sot? Na trëmbë. Alban Musa e ka filluar sezonin si gjduhet. Po, me këmë në barë. Po, aji është Dardan dhe normalisht nuk mund të afilon të do ndryshe, ka filluar me valen e Tropojës. A, sa bukur, po unë ku isha? O, e kërceja valen vënd tjetër, po. E kërce diku tjetër, arova. Diku tjetër, po, këtu të një... Lorencën si e kamur e Amani. Po, ta takosh pas. E kamar mali për mua, po? Jo. Më prejt me të gjere? Jo, jo. Tigan? Jo, jo. Kur mori vesh i kishe ikur të topi, ishte e lumë tërë. Nese, Alban Musa ka një variant të ri të valës Tropojës. Është patriot, gjithsesi. Jam kurioze. Zumba, quhet. Ah, a më ndjek do? Po të ndjek, unë? Jo, do t'i bëjt të leta. Të ja fjallën, do t'i bëjmë këshu më shumë sensuale. Ti më shirë. Sensualiteti dhe unë s'lidhe mi fare, me gjitha të, ti më shirë për mua. Kuna do? Unë këta artistat i kanë patur gjithë më në zetë, po nuk kënë nga dhe ajte ligë, din të avartisi. Pika që së bje burave. Më duke më tepër si... Ajo, kajtushka të shurë. Jo, mund të kishtë një performantë më të mirë Albani, vetëm se i mëngon të shamija. Po, jo, nuk din të... Po, po, po. Gjë që nuk kuptova është që gjithë vitin e shkuar, kur ishim në pandemi, e intervistoja unë Jolin kur ishte në distancë nga Amerika. Kur erdi nga Amerika, intervistoja Albanin. E, o të përmishka, a fesën më të mirë. E, kuptova, e kuptova. Qështi eleganca është në fund fare. Mirë, ne pas pak do të kemi titujt kryesorët gazeta. Wow! I kemi këtë sezonë, a? I kemi gjithë pandë, a? Përveç ditës, djeshme, dhe pas taj në mënyrë ekskluzive, për e të parë për këtë sezon të ri, në datë 7/7/2021, si Bora Bitri do t'japë... Fleshin informativ.
të gjithë me zi e presin, pa, janë të ngulitur për para ekranit. Dhe, më tej, pasaj do të tregojmë një histori që ka ndodhur në Kumanov. Pa, ka të bëjmë me një akt heroik, e shuem ndryshe, kohë të fundi, sepse janë shtuar aktet heroike, sidomos në periudën ku, ku pati shumë ngjarje të rënda. Një vajzë tenton vetvrasjen ose bënte të hidhej nga një ndërtesë shumë e lartë dhe në atë moment ka qelluar aty ka rastisur ose nuk e ose ishte i lajmëruar, do ta marrin vesh sot nga një polic i cili punon në Kumanov, nga Agron Zenuni, i cili ka shpëtuar jetën vajzës. Ne kemi edhe me video, do kemi edhe sot në lidhje direkte Agronin ekskluzive quhet për ne kjo. Ekskluzive pa tjetër, do të shohim edhe video, video ishte shumë interesante, do më ishte sigurisht e film action, në fakt. Ishte vërtet një film, e unë fakt e kam pyetur dhe më thaj që përjetimi që kam kaluar, ishte gjithë jeta ime aty dhe sikur më qoj zoti për ta shpëtuar atë vajzë, dhe në momentin e fundit do të shohim edhe video, duket që është edhe e penduar. Ka i diskutim shumë të madhë në lidhje me vaksinimin dhe unë nuk dua të përfshihem tek grupi i Novax, as tek grupi i skeptikve, por një pjesë e mirë e njerëzve të cilët refuzojnë vaksinën, sidomos kur janë të rinj në moshë, thonë që nuk duam sepse nuk i dim pasojat nëse një vajzë, fjala vjen, kanë plan të bëjë një fëmijë, mos i ndodhë në një gjë fëmijës. Kjo është diskutim Armina që e bëjmë gjithandej. Është vërtet në fakt. Unë jam një ndër skeptiket e vaksinës, por që duhen dëgjuar dhe mjekët. Mendimi më shumë se sa teoritë konspirative është mirë që dëgjuar mjekët. Doktore Shurbena Mojsiu është një nga ginekologët më të njohura në jo vetëm në Shqipëri. Por që njihet për natyrën e saj të drejtë për drejtë, që fletë pa doreza, dhe do tjetë së bashku këtu në studio, por do kemi dhe në lidhje nga Shtetet Bashkuara, doktor Skënder Murtazani, dhe do të flasim pikërisht për këtë temë, vaksina, duhet bërë të gratë që janë shtatzën, apo të moshat e reja, ka pasoja, a mund të ndalin fëmijët nesër pas nesër me probleme? Pa, kjo është diskutimi edhe për tek meshku, për tek djemë të rinjë, jo vetëm për tek vajzat, për tek pjesa e fertilitetit. Pra, gjitha këto do i diskutojmë vetëm pak më vonë, në pjesën e dytë. Po, pra. Dhe... Në pjesën e tretë. Në pjesën e tretë. Po këtu, se vetëm Alban Musa të ketë këtë pjesë, do të kemi. Jo, kur ledoa në skaletë dhe kur fola me Bornë në lidhje me personajin që do të kemi të ftuar, mendova se, sepse është një ishmis, dhe bën një punë shumë fisnike, shumë... Unë isha mësuar se miset, vetëm vendosin të paqen në botë. Jo, nuk janë vetëm për shëndetjen e... Për një gjë do t'jeshe sigur, po t'ishte Petri në Afganistan, nuk do kishte ndodhur e që ndodhur, për këtë t'jeshe 100% e sigur. Mos do na kthej Petri me mjekër pasaj. Jo, mund të kthej me gjithë grupin e mjekër. Me kabinetin. Po. Se vërdeto, është e vërdetuar në mënyrë statistikore, sa herë Petri organizon Miss Shqiprin ose Miss Globin, në Shqipëri, numri i krimeve bie me 0.03%. Mirë, më kesh pa hiq. Por ne do të kemi Arlinda Pilku, në cila është një ishmis interkontinental, dhe që është mësuse... E gjuhës japoneze. Dhe këtu ka student gjuhës japoneze. Po, dhe ka student dhe fëmijë sidomos të interesuar për të mësuar në gjuhën japoneze. Po, që duhet me japonishtën? Ha buk japonishtja sot, anglishtja, italishtja? Sësa buk ha me motërën e nuk e... Aty në shpitime ka filluar të flitet lirshë. Unë e shof kelish edhe të adoleshentët, ndjekin ca seriale japonezë dhe janë shumë të fiksuar me kulturën e tyre. Është kultura. Pjesat, se që është Magna, a manga, është një lloj letërsie, dhe filma është vizatimor që i shonë të të rritë. Përveç filmave vizatimor, ka dhe për adoleshen, grupe muzikore dhe është përhapur shumë si kulturë. Dhe ka shumë të rinë, në fakt, dhe në Tiran, që interesohen shumë për kulturën japoneze. Unë nga filmat vizatimor, vetëm Dragon Ball dhe Gokun njo, dhe Pikachun, apo një është. Jo, jo, të nërë, jenë regu, jenë regu. Që të lutëm, për këtë s'ma e do. Fakt, unë kam njërë historinë Arlindës, vetëm e faktin që një mikesha ime do në të qonë të vajzën në kurs japonishte, dhe më thot që
ke një vajzë që ti një është një ishmis, e dija që ishte ishmis, po nuk e dija që një ishmis do jepte mësime. Ishte ajo ai miti i ndërtuar që një ishmis nuk mundet që të o, nuk mundet në mendjen tonë do, është ose në konceptin shoqërore që të japi mësimet, dhe të japi kurs. Dhe kur më tha që kam regjistruar vajzën për gjuhën japoneze tek Arlinda Pilku, një ishmis u çuditë. Mrekulli, atëherë do të flasim dhe me të. Dhe pastaj futemi në zonën e nxehtë ose në hot zone në këtë program, po. Sërish Florenca Reçi vjen fuqishëm në këtë sezon. Këtë herë ka përgatitur fërgest me kërpudha. A mund ta them që jo. Mund ta them. Je ngopur nga dasma. Mund ta them. Prandaj stoi në sy. Jo, mund ka vajt mishi këtu me të drejtën. Fshi çik fërgest të mbledh bark. Me kërpudha, me kërpudha. Po, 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 bash me kërpudha. Sepse si recetë dytë, ty do të ishte dita e groshës. Sote, që sot, jo mbi e rënd. Mbi e rënd. I çik turshi, i çik djath mbledh barku se. Edhe ke thënë tek raki. Lule lekër, do thosh tek kolegu im Kelbemi, lule lekër me salcë kosi. Okay. Salat lule lakër me salcë kosi. Si duket? E mirë, po, del e mirë. Sipas dasme, si të duket? Unë lule lakër, me thënë të drejtën, nuk e ha. Nuk e kam qef, për shkak të aromës së pakëndshme. Ta them. Kujtova se për shkak gjuhës greke. Mirë, asimilohet ajo aroma, kështu që. Më fal, për shkak të kujt? Të gjuhës greke. Të kujt? Okej, okay, mund të vazhdojmë më tej, do ta shpjegoj më vonë. Okej. Okay. Pastaj. Pastaj në program. Po. Zef Gjeta. Po. Cili do të flas për mjekësinë alternative dhe për ndrimin e gjakut. Është periudha e ndrimit të gjakut. Po, thonë që po çka kështu kjo sot? Verse është periudha që ndrohet gjakut. Është ver vjesht edhe pranver ver. Është pranver, ose unë vetëm këtë pranver ver jam, me thënë të drejtën. Do janë dy periudha. Qofse gjatë gjithë stinës ndrohet gjakut, atëherë ne na ndrojmë gjithë. Por ndrohet me vërtet gjaku se sekond. Kto nuk e kam iden, domethënë po. Po si ndrohet e heq, e çon diku te, ta merr diku tjetër, ta thit diku tjetër, si. Nuk pret do të ndrohet apo ndrohet gjaku im i kalon. Nuk pret do të sa të vi zoti Zef. Do kesh edhe sugjerimet se çfarë duhet hash për stinën. Mbi gjitha çfarë duhet pish. Duhet pish. Dhe pastaj do të kemi Merigjinin. Ai pa hyjmë në muajin shtator, kështu që bësh në vonesë Albani se duhet ta kishte marr Merin që dje. Apo i hy këtyre detajet që falni. Ti në fakt je në kohë. Thjesht e ke filluar sezonin 24 orë. Unë jam in time. Kam qenë justifikuar për arsye, siç e the ti dje, jo objektive. Jo objektive. Po se thoshe do të subjektive, po jo objektive. Jo. Apo vërtet. Gjithsesi Meri Gjini astrologja do të jetë për parashikimin e patjes. Toni që i ka lindur fëmia. Po fal se unë jam duke përtitur shumë vetë dhe nuk të dëgjoj. Urdhro. Meri shembull nga Toni që i ka lindur fëmia në orën 4 dhe në orën 7 është në punë. Po. Ti e mbarove dasmën orën 12 e gjysmë dhe nuk erdhe në punë. Po unë isha pirë. Ku të vija? Të vija këtu, që të bëja pëse? Po të kam thënë. Zia vëndin e tonit, se do nga droni mroha. Vazhdoj më te, po. Jo, ka ishë kishë, merin e kemi pastaj, këshu që... Atere, me sa e vumë re, diçka thamë, por diçka më tepër do të themi, sepse tani për tani kemi titujt kryesor të gazetave.